Fjalën kuvend janë dhe një mundësi e mirë për të identifikuar gënjeshtrat, të pavërtetat, edhe pse paktën vetëm po të dëgjoje dy folësit e fundit, kupton qartë që me çfarë opozite kemi të bëjmë. I pari, një djalë i ri nga një forcë e re politike, mori fjalën këtu dhe tha: mjekët në spitalet publike nuk kanë marrë pagat e dhjetorit. Bëra një verifikim dhe më rezulton që i gjithë fondi pagave në thesarin e shtetit për pagat e muajit dhjetor është i ezaruar 100%, pra nuk ekziston një që nuk ka marrë pagat. Tani kjo është e para. U çua këtu mjeshtri i gënjeshtrës dhe përmendi ish kryeministrin e ndjerë Fatosnano për gjoja një bisedë apo një plan apo një projekt me Berlusconin për ishullin e Sazanit. Nuk ka pasur asnjë bisedë nga kryeministri Fatosnano për Sazanin. Por siç e ka zakon të gënjej për çdo gjë, për ndoshta për gjetur dhe alibi për vete, ja faturoj para arsit vet. Nuk e di ç'ke bërë ti biseda me të për Sazanin, por me përgjegjësi të plot për shkak edhe të nderit të madh që kanë pasur të punoj pranë Fatosnanos, nuk ka pasur një bisedë tillë. Ja pra, dashur qytetar shqiptar, dy njerëz me diferencë të madhe moshe, me të njëjtën sëmundje të pashërueshme të gënjeshtrës dhe të pavërtetës, ndërsa sa i përket atyre kërcënimeve të tua që ti do bësh hatan me datë 24, unë do të ta kisha dhënë një përgjigje, por kam shumë respekt për kodin e etikës së kuvendit. Një gjë nuk kemi marrë ty në konsiderat, edhe kur na ke kërcënuar publikisht senat dritare, është një snajper që do të marri në ballë çdo që do t'i afrohet kryeministrisë. E ke thënë ti këtë apo jo? Ti ke dalë dhe pastaj më rezulton që, më falni për shprehjen, je zbythur kur ke shkuar atje të deponosh, paktën siç raportojnë mediat, se ke thënë që ti s'ke dhënë në urdhër për qelluar mbi popullin me 21 janar, po ti nuk di ç'ka bër Luli. Unë nuk di ç'ka thënë Luli, por një gjë duhet ta dish Sali Berisha. Këtë forcë politike dhe ne që jemi këtu, ne pa e zbardhur përgjegjësinë tënde sa i përket urdhrave për vrasjen e 4 shqiptarëve në 21 janar, kjo forcë politike nuk ka për të tërhequr kurrë. Këtë ngulite mirë në mendje. Dhe nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm me 4 dëshmorë apo me shumë plagosur tjerë, po ajo ka të bëjë me një prej ngjarjeve më të rënda, nëse doni, në historinë e këtij vendi, e cila erdhi në fakt si një ripërsëritje, një përpjekje tjetër tënde për të qelluar mbi popullin. Në 1997 dhe urdhër avionëve të qellojnë mbi popullin e jugut, dhe në 2011 dhe urdhër për qelluar mbi popullin opozitar në shesh. Kaq për këtë pjesën, se shoh një që dhe thonë që kur e ke bosh, e ke edhe bosh brenda, por sa i përket marrëveshjes, nuk ka më nevojë për diskutime. Besoj e morët edhe përgjigjen nga ana e kryeministrit sa i përket shqetësimit tuaj pse kryeministri nuk është sot në Davos për ta firmosur. Kryeministri do të jetë në Shtëpinë e Bardhë si mik i presidentit Donald Trump për të firmosur autorizimin që do t'i japi sot parlamenti. Kështu që tani sipas porosisë edhe sipas vlerës dhe rëndësisë, kokën poshtë, dorën lart dhe votoni marrëveshjen. Faleminderit.